Më në fund, edhe me Vlan Shaba njihet nga Instagrami, ka marrë verifikimi dhe tashmë ndihet i mbrojtur. E themi këtë pasi shkonkurenti ka një histori jo mjaft të mirë përsa i përket rrjeteve sociale Instagram. Ati, tentuan që t'ja vidhin faqen e tij dhe madje me Vlani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E quajti të mbyllur faqen duke rihapur një tjetër, por që edhe ato ja bllokuan, duke bërë një punë të madhe dhe duke rikthyer sërish faqen e tij të parë aktuale, faqen ekzistuese të Mevlanit, e cila sot numëron një numër goxha të madh ndjekësish dhe madje sot është e verifikuar. Mevlani ndihet i mbrojtur tashmë nga rrjetet sociale, mund të publikojë çfarë të dojë dhe ta ketë faqen e tij personale të mirë menaxhuar edhe nga menaxheri i tij. Sigurisht aty ne shohim postimet e fundit dhe më të rejat nga Mevlani, i cili gjatë gjithë kohës është shumë i aviguar me rrjetet sociale, madje na jep të rejat nga përditshmëria e tij.